Kriza e koronavirusit ka ndikuar drejt për drejt kursin e këmbimit valutor në vend. Eksperti për ekonomin Arjan Kadareja shpjegon se përveç efekteve sezonale, ndikim në zhvlerësimin e mëtejshëm të euros në këtë periudhë ka dhënë edhe emetimi eurobondit prej 650 milion euro të bërë në qershor të këtij viti. Një tjetër element ndikues sipas tij është edhe kërkesa e ulët për valutë për shkak të mosdaljes së shqiptarëve jashtë vendit për pushime. Fakti që shqiptarët nuk bëjnë turizëm jashtë dhe një pjesë të huajve bëjnë turizëm në Shqipëri, si kosovarët për shembull, është një faktor pozitiv që ndikon pozitivisht lekun. Qeveria mori një hua përmes eurobondit në fillim të qershorit. Ai ka një efekt, domethënë favorizus ndaj lekut, dobësus ndaj euros, ndërsa faktori i tretë është një ulje relative e deficitit tregtar të mallrave të Shqipërisë. Pra kemi më pak dalje euros se sa çmendohej në fillim të vitit, themi. Ndërsa sa i takon dobësimi të fortë të monedhës së gjelbër ditët e fundit, Kadareja vlerëson se fuqizimi i lekut ndaj dollarit lidhet kryesisht me zhvillimet e fundit në tregjet e huaja. Dhim të pandemisë u konsideruar monedhe sigurt, siç konsiderohet gjithmonë dhe u forcua. Dhe më vonë me hapjen e ekonomive dhe me si thuash me rrezikmarrjen më të madhe të investitorëve për të investuar edhe jashtë Amerikës, dollari filloi të dobësohet. Është më tepër ndikim në tregjet botërore. Raporti lek-dollar nuk ndikohet drejt përse drejti. Ne tregtin kryesore e bëjmë me zonën euro. Sipas ekspertit Kadareja, megjithëse efektet e pandemisë vijojnë të jenë ende prezente, nuk pritet ndryshime të mëdha në kursin e këmbimit deri në fund të vitit, ndërsa rikthimi në normalitet, shton ai, pritet të ndodhë në fillim të vitit të ardhshëm.